رسول الله. Sko, për që thana donë që e bëjmë çdo ligjërat, edhe që duhet me bëjmë çdo do, edhe sa heri lutëm Allahot, edhe në çdo vend që na vjepet mundësia është, o Allah, në çdo dashni ndaj teje, ndaj pejgamberit alayhis salam, ndaj dinit islam, dashni e cila sko për para kur gjë, prioritet përveç kësojnë. Ha? Islami është ma shtrajt se, ketë ndodhija i gjëretit, ketë ndodhija i gjëretit, edhe jeta pejgamberit alayhis salam, nëse dojmë me rrumullaksu, mja qitë, a formulën atje në fund, barazime, a dini që shidel, s'ka sen ma shtrejt në këtë dynja se sa feja. S'ka sen ma shtrejt se sa feja. Na, a e kemë qashtu? Po, me pas, çdo sen, në rangë dytë, me pas fejën e parë, këto na lype dhe Allah dhe pejgamberi son. Kjo është që na bën punë. Kjo është njëstër që, a, ja shumë hajrit. Për që ta e Bubekri se ka kursy çdo sen, kur është kom puna për Allah, për pejgamber dhe për Islam. Hin shpil, edhe pastron kejt shpilën e arqyra ka rezik. Në të poshë, diçka rezik, e ha une. Mas pori sulmuna une, para se mu sulmu, pejgamberi e sa vo. E pastron mirë shpilën e qyrë që s'ka kur farë reziku, atër i thëtë bëjrëm, ja Rasulallah. Bojrëm, hinë shpel mërana, hinë shpel, pejgamberi sa më dhe Bubekri i të lodhën, këput. Edhe të nejtë atë në shpel, dikur pejgamberi sa më lodhët shumë edhe në zetë gjumi, e qëtë krytë në prejnë të Bubekri me flejtë pa, edhe flejtë, e kapë gjumi. Tu flejtë, delni një akrep, në shpelat, delni një akrep, edhe qka? Ka transmitime të ndryshme. Ebu Bekri, ata krepin, jam shil atë vrimen me dorë. Del prej vrimes tjetër, shpel më, në kërsh. Del prej vrimes tjetër. E më shil me ka. Ka dil ke akrepi, Ebu Bekri, e më shil ke. Pejtutës muspe sulmon pejgambeja son. Edhe deri sa, e sulmon akrepi, Ebu Bekri. Dhe inë të madhe. Dhejnë të madhe, ama qysh me thirë pejgamberin, po flenë pejgamberin sa mi lotë t'i këput, po flenë ngut e Bubekrit, qysh me janë zirë gjumën? Që në qka dëshnija? Qysh me janë zirë gjumën? Dhejnë të madhe. Deri sa, i del gjumë i pejgamberin sa prej lotit të Bubekrit që i pikë në ftyrën e pejgamberin sa. A që e të pejgamberin sa me shë e Bubekrit të i rjedhë lotë të qakio e Bubekrit, dhe tja Resul Allah, dhe të më kafshaja krepi. Më kafshaja krepi. Dhe të pse su më thërshë, e Bubekr, kur të ka kafshu, pse su më thërshë? Dhe tja Resul Allah, më dhim të me ta prish gjumin. Më dhim të me ta prish gjumin. Njëve në vdo këtë që di, po edhe druni ka kajtë për pejgambeja son. Edhe druni ka kajtë për tëmë. E zemrat e tuna që janë gjalla, kur kina kajtë për pejgamberin? Kur një janë në ka shku një letë për të? Rasul Allah, Habib Allah, Rasul Allah, Habib Allah, Rasul Allah.